Që pave dikë nga të afërm tuaj? Buz, kam shumë. Mund ta puthët nga lart dhe ta përqafash. Eja, eja. E ftojmë, e ftojmë nanën në skenë, këtë të lutem. Dy surpriza në një ditë, Dolce. Oh. E presim nanën e Dolces. Po vllai ime? A është vllai ime këtu? Mirë mbrama soj, po patjetër, mund të përqafohen, e. Che emocione! O zoti madh, që emocioni! Për asgjë. Shumë, shumë. Mirë, vllai ime ku është? Mirë mbrama, mirë se erdhe. Eja këtu. Eja këtu, dy minuta tash me qenë se jemi krejt në këtë moment. Oh my Tani jepja pak mikrofonin mamit. Mirë se erdhe. Mirë mbrëma. Zonjë. Mirë mbrëma të gjithëve. Dukeni shumë bukur. Faleminderit. Tani po e shoh nga ngjan vajza juaj. Besoj që keni shumë emocione. Si e pritët të lajm kaq të bukur për Dolcen? Po një emocion. Edhe pse ju e keni ditur më herët sepse na keni ndjekur, kështu po. që mezi e keni pritur besoj. Keni diçka për të thënë para se të të vazhdojë rrugëtimin e saj një javor në Grande Fratello? Diçka shkurt. Jam e lumtur për këtë. Okej, okej. Mund ta përqafosh.